një alajmet më të hidhura në tërë historinë e tyre, si pas të cilit bitë 10% e shqiptarve kërkojnë të largohen nga Shqipëria. Ky studim e bën Shqipërinë vendin e vetëm në botë i cili konsiderohet nga 80% e banorëve të saj një vend në cilin nuk mund të ndërtojnë të ardhmen e tyre. Ky është një lajm tragjik. Ky është një lajm të cilin nuk e gjen, nuk del as nga vendet në pushtime të plota, as në vendet në luftra të pamshira, as dhe në vendet që përballen me varfëri ekstreme. Kjo ndjej, ky sentiment është rezultat i një regjimi monist që nuk njef asnjë normë, asnjë parim, asnjë ligj, asnjë kufi në këtë vend. Shqiptarët shquhen në shëmbëllëtyrën e tyre psikologjike si njerëz inteligjent, çfarë do thotë se ata kanë një shkallë absolute papajtueshmërie me regjimin aktual. Por duke vlerësuar metodat që ai përdor, bëjnë zgjidhjen më të lirë, më të lehtë, largimin nga Shqipëria. Unë mendoj se ky lajm dramatik, sipas cilit mbi të 10% e shqiptarëve, bazuar në një studim serioz, kërkojnë të largohen nga vendi i tyre, është një apel, një kushtrim për çdo shqiptar. Të bëjmë gjithçka për një ndryshim sa më të shpejtë të kësaj situate dramatike që përjeton Shqipëria sot, më dramatike se në tërë kohrat e saj në raportin e braktisjes nga qytetarët e vetë. Shqiptarët, për shqiptarët, pasuritë e tyre, buxheti i tyre, pasuritë prallore natyrore, janë shndruar në një mallkim. Të vërtetë, sepse ato disponohen nga një organizatë kriminale që quhet qeveri dhe klientele e saj. Kur ndonjëherë një shpërndarje më pa barabart historinë e këtij vendi nuk ka ekzistuar se sot për të mirat materiale dhe pasurit publike. Por 80% e shqiptarëve, mbi 80% e shqiptarëve kërkojnë të largohen pra
sepse ata përballen me një varfëri në rritje, të frikshme, dhe me mashtrime gjithnjëme të mëdha. Përballë kësaj situate, Edi Rama lëshon për qëllime elektorale premtim mashtrimin e rrogës mesatare 900 euro. Cinik, cinik, ndaj atyre që nuk kanë. I pamshirë, premton vetëm e vetëm që ti mashtroj si që i mashtroj me të gjitha premtimet e më pashme. Pra, ky është aspekti kryesor që i detyron shqiptarët të mos shohin të ardhmen e tyre në këtë vend. Aspekt tjetër është pasiguria e plot. Këtu vritë njerëzit në rrugë, në të kryet detyrës, në klubën, në punë, ku do që janë, nga bandat e qeverisë të lidhura me qeverinë. Sepse, kur po të mos ishin të lidhur me qeverinë, nuk do të guxonin të shkrenin breshri nga jashtë. Në një kafeneqy ishte plot njerëz. Nuk do guxonin kur të shkrenin breshri nga një televizioni që mund të kishte dhjetra, në mos qindra punojës brenda. Të gjithë kurajun këte e kanë të këmështetja qeverisë dhe licenca publike, vrisni njëri tjetëri. Por, regjimi Edi Ramës, tani, është bëri pa shpresë. Ju i murët vesh, hetimet e me Gonigalin. Në New York, në Washington, u konfiskuan pasuritë e tij. Uroj që shpejti të vinë dhe në Tiranë, të konfiskojnë pasuritë e tyre. Udhëtime janë bërë për në Dubai dhe në Singapore nga Dorian Duçka,